Shqiptarët po martohen më të rinj. Sipas të dhënave publikuar nga Instat për vitin 2018, ka një tendencë të uljes së moshës së personave që vendosin të thonë po në altar. Konkretisht, mosha mesatare e vajzave që vënë unaz është 24 dhe 26 për meshkujt. Krahasuar me një vit më parë, kjo moshë ishte më e lartë. Ndonse ky fenomen tregon rritje të mirëqenies, për sociologët ka edhe arsye të tjera që sjellin martesat në moshë të re. Shumë raste në mënyrë të sipërfaqshme të nisur nga aparencat, nga pamja, nga urgjencat e seksualitetit apo nga ndonjë arsye tjetër, siç mund të jetë bërja i martese për qëllime emigrimi e kujdiun e tjerë. Kjo bën që të ketë një tendencë të uljes së moshës së martesave, sidomos tek vajzat. Për shkak të këtij vendimi nga të rinjt, shoqëria po përballet me disa pasoja. Në shoqërinë tonë numri i divorceve është alarmant, është shumë i madh dhe kjo, për mendimin tim, një nga arsyet është pikërisht se martesat bëhen të ngutura, një pjesë e martesave bëhen të nxituara, hyn në martesë nga ca faktor rastësor të paqëndrueshëm. Në sociologjinë moderne flitet për një të ashtu quajtur prostitucion të maskuar, të përfitimit të gjetjes së stre, të bukës. Për vitin 2018 janë regjistruar 23.000 çifte të reja, një rritje me 2%. Edhe pse kemi më shumë martesa, nuk kemi të njëjtin proporcion me lindshmërinë. Në martesat e sotshme, lindja e fëmijës nuk është objektivi më i rëndësishëm, i pari dhe i vetmi siç ka qenë në familjen tradicionale shqiptare. Dhe kjo ka bërë që të kemi dhe një proces të plakjes së popullsisë shqiptare. Të rinjt sot po ndjekin gjithnjë më shumë mënyrat e planifikimit familjar. Kështu, familja tradicionale ku numri i lartë i fëmijëve ishte prioritet, është venitur në synimet e çifteve të reja, duke e çuar në njët vetëm numrin e pasarsëve. Dhe ne jemi rikthyer në studio me profesorin, mjeshtrin e madh, sociologun Gëzim Tushi, përshëndetje dhe mirëmëngjes, për të zgjeruar në fakt të çështjet të cilën e kishte drejtuar edhe gazetaria ditën e djeshme në edicionet informative në Vizion Plus. Profesor, ka një moshë ideale se kur duhet të martohen të rinjt? Ose një periudhë, qoftë edhe një periudhë para prake njohje, që mund të themi që ti e njeh deri diku tjetrin. Zakonisht nuk besoj që është kufiri moshor ai që përcakton limitin e përshtatshëm për të bërë një martesë. Për të bërë një martesë do të thotë duhet jenë zgjidhur disa kushte që e favorizojnë martesën, që do të thotë qoftë për meshkujt, qoftë për femrat është mirë që të kenë mbaruar disa detyra moshore siç janë rritja, shkollimi, punësimi, sigurimi të ardhurave, stabiliteti ekzistencial, në mënyrë që kur hyn në martesë, disa probleme t'i kesh të zgjidhura që ato të mos jenë pengesë pasaj në rrugën e martesës. Natyrisht është e lidhur dhe me dashurinë, dhe ne nuk duhet ta harrojmë me gjithë që kjo ndjenjë sot kam përshtypjen është ndërrikuar shumë në këtë kohën postmoderne, është merkantilizuar, ka filluar të bëhet dashuria nuk është më aq siç ka qenë dikur e pastë romantike, sepse po futen interesat materiale, interesat të tjera, sigurisht ajo ka një lloj deformimi. Megjithatë nuk do të thotë që nuk ekzistojnë dhe kushtet kur njerëzit mbi bazën e një dashurie të vërtetë, të sinqertë, marrin vendimin për të martuar në një moment të caktuar. Megjithatë, në shoqërinë shqiptare sot ka një dikotomi të dy tendencave të cilat duket sikur janë në kontradikt, në kundërshtim me njëra tjetrën. Nga njëra anë, sipas studimit që është bërë, ka një prirje për uljen e moshës martesës për vajzat dhe për djemt. 24 për vajzat, 26 për meshkujt. Që në kohën tonë ishte krejt normale, bile ishin limitet, kufi të martesës. Që mos thoshe ngeli në derë. Në kohën e sotshme natyrisht gjërat kanë ndryshuar. Dhe nga ana tjetër kemi dhe rritjen e moshës së martesës, sidomos për vajzat edhe për djemt natyrisht, të cilit nuk kanë më prioritet martesën, por kanë prioritet disa kërkesat të tjera të jetës së sotshme, siç është shkollimi, karriera, paraja, suksesi etj. Sepse me sa duket nganjëherë martesa është iluzioni, martesa mund të bëhet pengesë. Shikoni, ka një problem të caktuar. Martesa sot është një institucion i cili po kalon krizat e veta. Si gjithë shoqëria që është në tranzicion. Që në fillim të viteve 70 u parashikua që kjo do të ndodhte. Lordi britanik, një nga filozofët e mëdhenj të Anglisë, theksoi që në këtë shekull një nga institucionet që do të ketë një patologji ose sëmundje do të jetë martesa. Dhe praktikisht jemi në një situatë ku martesa është bërë shumë problematike, është bërë e paqëndrueshme, nuk është solide, brehet nga problemet të brendshme të saj, sepse raportet brenda martesës kanë ndryshuar.
Po ka ndryshuar sepse zgjerimi të drejtave të njeriut e ka prishur skemën e vjetër të martesës. Janë bërë njerëzit më individualist? E para njerë që edhe brenda, shikoni, martesa është një institucion i cili kërkon që këta dy njerëzit individualist që hynë në një martesë diçka duhet lënë nga individualizmi i tyre në mënyrë që të sigurojnë bashkëjetesën. Sepse nëse do vim bashkë me ambalazhet që kemi nga jeta individuale, nga egoizmi, ambicia, sedra e sëmur, tendenca për të sunduar, rivaliteti, këto mekanizma e dërmojnë martesën, e prishin martesën. Martesa kërkon një ndjenjë kohabitacioni, një ndjenjë bashkëjetese, tolerance, pra do lëmë diçka nga ajo që kemi pasur kur kemi qenë individ dhe do shtojmë disa gjëra tjera që janë në martesë. Kjo është e para. E dyta, arsyet, unë kam thënë dhe te kronika këtu, arsyet që pse është kjo tendencë e uljes së moshës së martesës sidomos tek vajzat dhe sidomos tek vajzat e zonës rurale, duhet bëjmë dhe një diagnozë diferenciale, ta ndajmë domethënë situatën në zonat metropolitane, edhe aty ka probleme të tilla sepse sot, siç e dini, qytetet janë konglomerate, qyteti është një oficinë e stërmadhe ku vërtet kemi ato vajzat e zonës të bërthamës urbane metropolitane, por kemi dhe këto vajzat që janë në zonën periferike që kanë atë mentalitetin e ardhur nga zonat që vinë dhe që martesën e kanë me çdo kusht. Për mendimin tim, një pjesë e arsyeve që pse vajzat martohen më shpejt sot është se jetojnë në familje që kanë probleme shumë të mëdha. Dhe duan të shpëtojnë duke u futur në konflikti, familje të divorcuara, dhuna, etj. Dhe her pas here kjo i detyron vajzat tonë aman të iki, të shpëtoj, të dalë nga ky burgu i familjes biologjike, po për fat keq një pjesë futen në një tjetër me hallat të mbartura. Ashtu është. Hyn në një martesë e cila kthehet prapë në një lloj burgu tjetër, në një qeli tjetër, po vetëm që s'është biologjike, po është ajo që ke krijuar ti sociale. Prandaj, një pjesë prej tyre ikin sepse janë pa puna, duan të sigurojnë. Unë kam theksuar aty që ne duhet ta pranojmë të vërtetën që ky prostitucioni maskuar që ka thënë Simon de Beauvoir është absolutisht. Më duk pak e rënd kur e dëgjova në fakt të ditën e dieshme. Dhe ne duhet mësojmë të themi të vërtetat ashtu siç janë. Nëse një vajzë sot i fut hykën, martohet vetëm për këtë arsye, për të shpëtuar qoftë nga situata sociale e familjes dhe ekonomike e familjes, apo për të gjetur një streh, për të gjetur një burr, një familje, një çati dhe bukën për të jetuar, kjo padyshim, kjo nuk është martesë. Kjo nuk është martesë. Martesa ka parime të tjera dhe një nga arsyet, besoj unë, që është rritur numri i divorceve në Shqipëri është pikërisht që martesën e kemi kthyer në një institucion pa përgjegjësi. Një pjesë të rinjve hynë në martesë pikërisht nga këto fenomenet rastësore, nga pamja e jashtme, për të shpëtuar nga një situatë të caktuar, nga tundimet e seksualitetit, nga gjërat e tjera. Martesa, unë e kam theksuar vazhdimisht edhe në librin tim, Familja, martesa, seksualiteti, martesa nuk është institucioni i seksualitetit. Fakti që kemi këtë numër të lartë të mungesës besnikërisë, të prishjes martesës, janë pikërisht nga që kanë dalë në evidencë në kohën e sotshme qoftë tendencat poligame të mashkullit që mezi e duron martesën, sepse siç po e kuptoni në kohën e sotshme, një nga krizat e mëdha është kriza e monogamisë, pra martesa do jetë e mbyllur seksualisht në çift, apo do të jetë e hapur, apo e shqyrë, apo kujtun e tjere. Por kjo natyrisht është me anën tjetër, edhe një lloj nimfomanie që kanë të femrat, sepse edhe femrat nuk janë pa mëkate, unë i mbroj shumë, gjithmonë i mbroj. Profesor, çfarë ka ndryshuar? Le të themi në këto 30 vite që martesa nga një institucion shumë i rëndësishëm që ishte për shoqërinë shqiptare, kemi një nivel kaq të lartë të divorceve. Martesa në shoqërinë është tranzicion, siç është e përfshirë gjithë shoqëria, janë të shkaqet që ju përmendët që nuk është thjesht vetëm dashuria që çon njerëzit drejt martesës, por ka edhe një sër elementesh të tjerë. Martesa është një institucion i jetës sociale, por është dhe institucion i jetës private. Në të kaluarën, martesa ka qenë një institucion jashtëzakonisht i vlerësuar nga shoqëria, nga politika e asaj kohe, etj. Brenda konceptit që ka pasur diktatura. Sigurisht që ka pasur probleme edhe atëherë, por gjithsesi ngele një institucion shumë i rëndësishëm. Ishte shumë i rëndësishëm dhe ishte shumë i mbrojtur. Ishte i mbrojtur nga të gjithë. Ishte i mbrojtur nga morali i shoqërisë. Para njëherë, shiko, atëherë të hyjen martesë, ishte e vështirë të dilje prej saj. E para nuk të lindte morali i familjes, nuk të lindte kohezioni social i shoqërisë, nuk të lindte shteti, i cili të ndëshkonte në qoftë që martesën e bëje për motive qesharake ose motive të dobta.
Natyrisht, ne do ta kalonim të frutet e hidhura dhe të mira të revolucionit seksual, i cili një nga gjërat që po sjell në shoqërinë tonë është që e pranoi e goditi, si thua, atë modelin e vjetër gati viktorian të martesës tonë, martesë pa divorc, martesë me virgjëri të kontrolluar, dhe që do rish aty në çdo lloj kushte, në çdo lloj situate, edhe nëse ishte një veprim i gabuar. Kjo e kishte kthyer gati martesën në një lloj burgu hyje dhe nuk dilje dot ose do dilje me shumë vështirësi. Liberalizimi i përgjithshëm jetës shoqërore, shtimi të drejtave të femrës mbi të gjitha, e drejta e saj për të hyrë në martesë dhe për të dalë prej saj në atëherë kur ajo e mendon, ka krijuar edhe anën pozitive, sepse natyrisht ka një nivel emancipimi të martesës në shoqërinë e sotshme, kur flasim për martesën e vërtet. Pra, nuk mund të qëndrojë një martesë si mund të jetë rezultati një gabimi, që mund të jetë rezultati një lidhje të gabuar. E ke shumë të thjeshtë sot se sa. Mund ta zgjidhësh. E para, e dyta, statusi divorcuarës, edhe unë këtë kam trajtuar gjithësisht, në kohën e mparshme një grua e divorcuar ishte një grua e pushkatuar moralisht në shoqëri. Ishte absolutisht. Domethënë ishte tërkohën me kokë të varur, pesha më e madhe për gjegjësive ilije e asaj, pra me domosdoshmëri, divorci kishte ardhur për shkak se gruaja kështu se ashtu se etj. Ndërsa në kohën e sotshme, sikur se shikoni, ne kemi një numër shumë të lartë divorcesh, pra kemi një numër shumë të madh divorcuarash, të cilat ka raste kur rimartohen përsëri ribashkimi martesor, dhe kjo është një gjë shumë e mirë që i mungon kulturës shqiptare. Më lejoni ta theksoj, nëse një martesë prishet për 3 spec, për një tek, për një moment konflikti etj., s'ka asgjë të keqe. Që qoftë për hatër të dashurisë, qoftë për hatër të prindërimit, për fëmijët që kemi të përbashkët, të ribashkohesh, ribashkimi martesor. Kjo është e para. E dyta, një grua e divorcuar sot ka një status tjetër nga ajo e të skaluarës. Keni parë një grua divorcuar që ta lëshoj veten, që nuk mbahet përkundrazi, sikurse po e shikojmë shoqërinë vishen më mirë, pasi shpëtojnë nga tutela e dhunës së burrit apo e burgut shtëpiak, ndrin. Gjë e mirë është që e marrin në shpejt. Në punë përkushtohen më shumë, bëhen më të suksesshme, vazhdojnë karrierat e tjera, vënë objektiva shtesë, qoftë shkollimit, qoftë karrierës, dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Pra, në këtë pikpamje, nuk mund ta mohojmë që ka elementin emancipues, qoftë martesës sot me qoftë divorci. Më lejo pak ta theksoj. Por ama nuk duhet të mohojmë që ka pasoja të jashtëzakonshme dhe këtu duhet ndalemi shumë. Divorci nuk është një gjë e mirë. Është një shkatërrim i martesës dhe sjell pasoja sociale të jashtëzakonshme. Është dështim, është absolutisht. Qoftë për fëmijët dhe në Shqipëri, sikurse e dini, çiftet e divorcuara e kanë të vështirë drejtje e mori që të dallojnë ndarjen, prishjen e çiftit nga prindërimi që nuk duhet prishet. Pra, 2 njerëz mund ta prishin martesën dhe të dalin secili në punën e vet, por ata prindërimi nuk mund ta ndajnë. Ata janë të detyruar biologjikisht, shoqërisht që të jenë prindër të atyre fëmijëve dhe duhet të interesohen tërë jetën për ta, pavarësisht se cili do të jetë fati individual. Profesor, më bëri shumë përshtypje te këto të dhënat që kishte nxjerrë stati dhe të cilët ju i komentonit edhe në kronik, që pavarësisht se ka më shumë martesa në moshë të re tashmë, ka më pak fëmijë. Linçmëria është ulur. Pra, këto çiftet e reja pavarësisht se kurorëzojnë dashurinë e tyre në martesë, stepen kur vjen puna për të bërë një fëmijë. Është një gjë e mirë derisa të ndihen të maturuar për të sjellë në jetë një fëmijë? Për individin është gjë shumë e mirë dhe për martesën është gjë shumë e mirë, sepse natyrisht me sa duket edhe pse hyn në martesë akoma nuk janë ekzistencialisht të sigurt që duhet bëhen prindër të një fëmije që duhet ta sjellin në jetë. Dhe kjo është pjesë e përgjegjësisë prindërore, nga njëra anë e para. E dyta po është edhe një pjesë e egoizmit prindëror. Duhet ta theksoj. Në kohën e sotshme jetojmë në një shoqëri qefi dhe prandaj e theksoj atje që çiftet e sotshme nuk e kanë prioritet sapo martohen fëmijën, të bëjmë një fëmijë. Pra, fëmia nuk është në urgjencat e çiftit. Përkundrazi, çifti ka ca urgjenca të tjera, vazhdojnë karrierën, vazhdojnë shkollimin, sigurojnë të ardhura, shtojnë pronën, shtojnë pasuritë, ato çfarë kanë, dhe pastaj bëjnë një fëmijë sepse duan, dhe kjo është gjë e keqe, që pinjollin që do sjellin në jetë, ti ketë disa kushte për të rritur tamam si fëmijë, dhe kjo është gjë e keqe, sepse riprodhimi biologjik i dikurshëm gati i përvitshëm, pa kontroll nataliteti, pa me lindje me seksualitet të gabuar, apo fëmijë të ardhur pa dashje në jetë. Domethënë, kjo ishte një tmerr që sillte varfërinë e tyre. Sot në kushtet e sotshme, çiftet e reja kanë
mundësi të gjitha që të planifikojnë në mënyrë të saktë kur, sa dhe si do t'i rrisin fëmijët e tyre. Po, imagjinoja dikur se si reagon të fisi pasi kishte disa muaj që ishe martuar, kemi në një të re? Po, kjo është akoma dhe sot. Në fakt, kjo nuk ka... Mirë, po nuk është i njëjti presion që ka qenë dikur, Kjo është çështja individuale, kurse problemi social është i shoqëria shqiptare, po plakat dhe këtu është një alarm, jo demografik, por social, është ekonomik, nuk është gjë e mirë, domethënë. Dhe kjo kërkon natyrisht edhe ca masa shtesë qoftë nga qeveria, siç ishte për shembull ky bonusi bebeve që është një gjë. Edhe është një gjë e mirë, ndikon, sa ndikon natyrisht. Mirë do ishte që të shtohen akoma më shumë skemat e mbrojtjes së nënës dhe të nxitjes së nënës për të qenë pranë fëmijës, pranë rritjes dhe edukimit të tij. Mirë, por natyrisht skemat sociale bëhen me dhjamin e shoqërisë dhe ne akoma jemi një shoqëri që se kemi dhjamin e mjaftueshëm që të bëjmë subvencione akoma më të mëdha për nënat edhe për që të sjellin më shumë fëmijë në jetë. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtu mëngjes me mua në 7:05 orë, një javë sa më të mbar. Shumë faleminderit, mbarësitë e juve. Mirë, ne do ndalemi në një hapësirë të shkurtër reklamash dhe më pas me mua në studio do të jetë gazetarja Gerta Banushi, të diskutojmë situatën në rajon dhe jo vetëm, zhvillime shumë të rëndësishme në fakt vijnë nga Turqia. Ditën e djeshme Erdogan ka humbur një nga qendrat më kryesore, ka humbur Stambollin, qytetin më të madh në fakt në Turqi, por ndërkohë do të flasim pak edhe për riformatimin e qeverisë në Maqedoninë e Veriut dhe jo vetëm, pas pak në studio. Për të parë më shumë video të programit tonë, regjistrohuni tani në YouTube.